Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Adria Sport. Jemi sonte në misionin e përjavshëm ton sportiv dhe këtë emision, këtë puntatë ja kemi dedikuar më shumë kampionatit ton kombëtar, ku do të flasim rreth asaj çfarë zhvillua dhe çfarë pa në këtë javë të parafundit të Superligës. Për diskutuar rreth kësaj, themi këtij eventi që sapo mbyll, këtij kampionati sapo mbyll ku Kuksi u shpall kampion, ndërkohë që Tirana dhe Vllaznia janë në më dyshe për të qëndruar, kanë ftuar sonte në studio Astrid Ramën, specialist gjykimit dhe futbolli. Një kusisht dhe ishë gjyqtarë. Mirëmbrëma dhe mirëserë në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atë, Rama, thamë, u mbyllë jave para fundit, kemi edhe një javë cila më shumë, vetëm besoj një ndeshje është e cila ka garanci, përse tjerat janë më për zhvilluar kampionatin, një Skënderbej cili masakrohet në Kukës, dhe një Vllaznia cila humbet në Durrës dhe rrezikon seriozisht Superligën. Në radhë të parë njëherë do të uroja ekipit e Kuksit për fitimin e titullit kampion. Pa analizuar ndeshjen konkrete të fundit, di të them që ekipi i Kuksit gjatë fazës ka paraqitur një formë të mirë, të këndshme dhe mendoj që i takonte të fitonte këtë titull. Me përjashtim të ndeshjes që u lut me Skënderbeun dhe mendoj si specialist i gjykimit, kam gjykuar jo pak, po gati 30 vjet në departament, mendoj që vetëm gjykim ndeshje nuk ishte ajo. Dhe gjithë bukurinë asaj ndeshje që u priste e prishi gjyqtari Jorgji. Po në qofë se do mos kishim këtë dhe gjykimi apo edhe këtë rrjedh loje, dhe do shtë titullin këtë shkonde Kukës, apo e mendoni që Kukësje, të sabaj thatë që Kukësje meritoj, po gjithësësi, a ndikoj mënyrë direkte Jorgji? Shiko si është problemi, gjykimi nuk është pasion. Gjykimi është art. Pra, të jesh gjyqtar, duhet të njohësh mirë taktikën e gjykimit. Pra, ne që kemi qenë gjyqtar, ne kemi mundësin të njohim gjykimin që në 10 minutat e para, se që mendim, se që gjykim mund përhet, na ne gjyqtarit. Dhe e pash me vëmëndje që filloj, biles edhe në komente, me dikë gazetartë një orë, i thash, i vetë një gjyqtar që s'duhet të saktonë të një për gjykim për këtë ndeshje. Vërtet, Jorgji mban një stem ndërkomtare, por, do të them një gjë që është endaluar kategorikisht nga regulorja e federatës, për edhe nga instancat ndërkomtare, nuk e di nëse do jetë e vërtet, a i shkrim që unë sot të ledzova në medin e shkruar, që gjyqtari Jorgji që ka bërë pjesë e një emisioni televiziv sportiv, që është endaluar kategorikisht me regulore. Si opinionist apo? Si opinionist edhe për gjukimet, duke folë dëmën për që është endaluar. Dhe për mua është një, nuk e di nëse do jetë e vërtet edhe federata e ka marrë vesh këtë emision televiziv që a i ka dalë, nuk duhet të caktonte. Po, duke qenë se kemi disa arbitrat, theme me që janë të FIFA-s, a mësë do ishte me udhës që të ishte me shot? Unë edhe në bisedat me miqët e mi që kam, biles që janë edhe në drejtus në Federatën Shqiptarë Futbolit, pa marësi se unë saderoj prej vitesh, për arsye sepse nuk ndodhem këtu, po ja kam dhënë një sugjerim se si mund të ndërtohet që mos ketë, sepse fundi nëse kampionati erdhi në këtë drejtje, fajtor kryesor janë presidentët e klubeve njërë e para. Por, ka dhe skemat të tjera që duhet të ndërtohen për ndeshjet decisive si që janë këto. Ne kemi gjyqtar ndërkomtar, ashtu si që kemi dhe asistent ndërkomtar, për shembull për ndeshjen konkrete. Duhet federata të merte të gjithë gjyqtarët ndërkomtar në ditën e ndeshjes, t'i thërriste në federat, t'i mirte me mjetet e saj bashkë me delegatin e vëzhgusin dhe të shkonte në Kukës, aty në prezencë të shefave të klubit të hyrë të shorti. Sepse ka një diçka domon që paradoks. Gjyqtarët caktojnë ditente dhe presidentat e klubit ose shefat e klubit e marrin vesh se kush gjyqtar është. A nuk do t'ishe ullës që këto gjykime të caktojnë me short
ditën e ndeshjes. Drejt pas drejti? As më tepër ndeshje të rëndësishme si jo. Pikërisht, po flas për këto lloj ndeshje. Për shembull, siç është edhe ndeshja këtë javë, për shembull Skënderbeu Partizani. Ose siç është ndeshja Vllaznia Tirana. Tirana. Që ti ndërpritet njëherë mirë të gjithë këtyre presidentëve, ajo moto që kërkojmë gjyqtar ndërkombëtar nga jashtë. Ne kemi gjyqtar, kemi edhe gjyqtar cilësor, kemi gjyqtar cilësor, ashtu, por që këta gjyqtar ndikohen edhe nga presidentët. Si mund të mos kërkosh gjyqtar të huaj, ndërkohë që shikojmë këtë lloj teatri në stadium? Ta thash, për mua, unë e njoh gjyqtarin Jorgji, e kam vëzhguar që kur ai gjykonte ndeshjet e kategorisë superiore të U17-s edhe U19-s, kam pas një rast ta shikoj në Peqin, ndërmjet ekipit të Peqinit dhe të Shkëndisë së Durrësit me U17-n. Që nuk e di, dhe biles jam i habitur, domthonjë që ka arritur deri këtu. Ashtu siç mjafton që në Federatën Shqiptare të Futbollit kesh një dorë, më kupton, dhe t'japin direkt sistem. Po, duke qenë se java u mbyll kampionati, u mor nga Kuksi, po e do ta lidh me ndeshin. Mos ndoshta Skënderbeu lau haqet e Teutës, Flamurtarit apo dhe Besës që para shumë vitesh. Shikoj se si është problemi tani, jemi realistë, a më kupton? Jo pa qëllim ja u thash. Në radhë parë një përgjegjësinë do ta kërkojmë te presidentët e klubit. Te kishë nga kjo marrë shkas. A më kupton? Dhe si pasojë këtyre presidentëve të klubit rrjellin edhe gjyqtarët. Ne na ka ndodhur edhe kur kemi gjykuar që një herë të gjykosh me gabime të thonjë na vrave. Por unë nuk jam me këtë sepse shikoj në shumë emisione televizive të rubrikave sportive gabim njerëzor. Të paktën në vlerësimin tim, ndeshja Kuksi Skënderbeu nuk ishte gabim njerëzor. Ishte paragjykim. Për mua, 11 metrëshi që ju dha ekipit Kuksit ishte i diskutueshëm. Po Latifit ashtu. 11 metrëshi që nuk ju dha Skënderbeu ishte totalisht biles ishte 11 metrësh edhe karton. Ashtu siç u mohu edhe Kuksit edhe 11 metrësh më prapa. Kemi një rast i cili është unikal, nuk para ndodh në ndeshjet apo edhe në kampionatet më inferiore. Sali i gris kartonin me kuq Jorgjit. Tashi un Salin e kam mik. Përtej miqësisë me Salin, un di të them që Sali nuk është paraqitur një herë të paktën edhe kur e kam gjykuar këtu, nuk është paraqitur ndonjëherë si lojtar kaq impulsiv, duke di. Gjithsesi, gesti është i kritikueshëm. I kritikueshëm apo i dënueshëm? Kuptohet, derisa është i kritikueshëm dhe i dënueshëm. Mund të kalojmë me kritikë dhe pa dënim. Jo, s'ma merr mendja, biles edhe vetë Sali duhet të jetë i ndërgjeshëm në vetveten për Pas ka thonë kush të Osmanit, ekipi i Skënderbeut bëhet gatë të dalë nga fusha, ndërkohë që është trajneri dalë dhe stafi teknik që rikthehen në fushë. Kjo është dihet që dalja e ekipit nga fusha ka penalitete. Që do thotë humbja në tavolin dhe humbja nuk është vetëm humbja në tavolin, më kupton, por ka edhe disa masa të tjera, domosdoshmë sipas rregullores së federatës. Po është një ish presidenti i ose më saktë kryetari bashkisë së Vlorës. Një postim të jenë thot që mbajnë mendë dhe shënojni pasi ekipi Skënderbeut nuk dhe bja Tirana dhe as Vllaznia, por dhe bja ekipi Skënderbeut pasi pritet një vendim nga UEFA. Tashti, në rrjetet tona sociale ne mund të shkruajmë. Përveç kësa është një personi cili ka pas lidhje direkte me... Ka pas lidhje, por unë në ditë them, këtë paktën në aqë informacione që kam, është një dosje voluminoze. Është vërtet, nuk ka si është thjesht një postim. Është një dosje voluminoze e ardhur nga instancat ndërkombëtare të futbollit, prokurorisë shqiptare, gjë që pajeton, nuk na takon as kërkujti, as ish kryetarit bashkisë së Vlorës, po as kërkujt nga ne që e njohim terrenin,
të flasim sepse normale është prokuroria që vendos. Por diçka edhe mund të ketë. Po temi nga tre ekipet që ishin në krye, Partizani, Skënderbeu dhe Kusi që fitoi. Kë shikoni më shumë të persekutuar dhe më shumë me ekipin që ka që ka pas më shumë mbështetje? Ka një paradoks që unë e shikoj. Dhe këtë e them me bindje. Nëse për këtë kampionat flas, nëse ka një ekip që është përsekutuar nga shumë aspekte, mund të them ekipin e Partizanit. Dhe ka dy ekipet tjera? Bër, ndërsa të dy ekipet e tjera kanë fituar. Po gjithsesi, edhe Partizani ka pasur raste si me ndeshje me Tiranën. Unë po flas për po flas për fazën e parë. Unë po flas për në vijimësi të kampionatit. Ka pas edhe persekutim, mund ta themi, ose një hak heqje, domethënë. Më vjen keq sepse presidenti i Partizanit ka kriju një akademi të shkëlqyer dhe ka në stafin e tij, domethënë, trajnera me emër, më kupton, edhe njerëz të devotshëm që punojnë. Siç është trajneri Ylli Sheu, i unë 19-ës. Legjende e futbollit, por edhe në djenin time është edhe fitusi i grupit të unë 19-ës, të superiores. Por, Gen Stomori, ka shumë, ka, e shumë, ka, akademi, ka një akademi që vlen të merret shembull, a më kupton? Po, ti lëm pak për një moment kreon dhe ti hedhim sy fundit të tabelës, ku Teuta arrin fitojnë dhe Vllaznis, edhe pse trajneri i Shkodrës, Cungu shpesh e, fakt, nuk e di nëse dhe themi batuta po një gjetje, nëse edhe Ashtani dhe ishte gjallë, sa se dhe bënd të logaritë më mjesë sa i ka bërë Duka në këtë kampionat. Edhe tha që logaritë dolen, asin ndesh nuk prishe parashikimet. Edhe unë t'ja parashikime. Ato janë në kuadrin e parashikimit. Parashikimet para përcaktuar? Jo, nuk jam më parashikimet, nuk para përcaktuar. Falë, nuk e baza dhe argumenta të thuash që është e përcaktuar. Si pas të shumë po? Si pas Cungut, po Cungut duhet njerë duhet të gjej njerë të parashikimet e ndeshjeve të veta më pashme. Mendoj unë. Që do të thotë? Që do të thotë, ka të leruar në disa ndeshje, lojtarët, ekipi, mos organizimi, janë gjërat dëmën që kanë lënë pikë, goxha. Se e të fundin në Korçë, ku... Kanë lënë për Korça, ose unë nuk mund të pranoj që të rifet të bëj një humbje në Laçt me një rezultat 3-0. Futbol i ka dhe mund të humbasësh. Por për një ekip që është djepi futbolit shqiptar, siç është Vllaznia, që të paktën me aq sa e njoh unë edhe e kam ndjekur, se ka një akademi të përkryer që punon me element. Dhe jo që vetëm furnizon ekipin e Vllaznis, po furnizon shumë ekipe në Republikë dhe jashtë shtetit. Dhe më vjen keq që të jetë në këtë gjendje. Shkupton Teuta. U dite që ndeshja Teuta Vllaznia ishte ndeshje kur ishte jeta vdekje për të dyja. Jeta vdekje, por kryesisht, domethënë duke analizuar që Teuta ka një ndeshje të fundit me Laçin, kështu që është vështirë. Unë nuk mendoj që Vllaznisi ju bën një padrejtësi. Ashtu, edhe nga gjykimi që ashtu Teuta fitoi me merit. Ashtu dhe përcaktoi që të shpëtoi nga kategoria. Më vjen keq për ekipin e Teutës që është ose e çoi gjendjen në këtë pikë. Gjithsesi mendoj që presidenca në kampionatin e ardhshëm me një stafi duhet bëjnë ndryshime edhe tek lojtarët, por mendoj që duhet punohet më shumë poshtë. Problemi është që nuk mbahet ekipet, nuk e kam për Teutën, po e kam në përgjithësi për gjithë këta president. Edhe te presidenti i Skënderbeut, po edhe te i Kuksit, apo nuk duhet të investojnë shumë amarrën mend në ekipin e parë, aq shumë se sa duhet të investojnë një
pak, kur i thënë lafi për ndërtuar infrastrukturën poshtë. Sepse nuk mbahet ekipi me mjelluar, themi ne, në termin popullor, vetëm bli lojtar. Duhet të prodhosh vetë lojtar që të ishesësh. Ka diçka, sezonin e shkuar të uta kishte disa lojtar nga 19, duke përfshirë Gripshin, Shehi e disa tjerë. Jeton, në këtë sezon asnjë lojtar. Do të kundërshtoj që jeton. Në jo, po të analizosh me qetësi, në sezonin e vjetshëm, të uta vërtet kishte lojtar, por varet se sa i shikon në syrin teknik. Të uta për mua, me atë të syri që unë i shikoj, dy lojtar ka pas. Mos harro se Gripshin nga Shmangani e kështë marë për para, në ekip para. Pavarësi se lundet e trinë. Lutë me moshë. A, shumë. I vetëmi element që vjetë, ishte Vila. Kështë vjenë tjetë të sejsi. Duhet punohet më shumë, dërsa elementet e tjerë që pati vjetë, në kampionatën e vjetëshëm, ekipi trinëve të Lutës, nuk për mua edhe për zgjedhja që bëri stafi i të Lutës në atë kohë para fillimit të kampionatit dhe presidentit ishte për mua ishte me e bazuar tamam. Do më mund të kesh lojtar, po nuk janë në atë nivel për të ardhë në ekipin. Duhet të mësojnë të luajnë në kategoritë e para njerë. Më pas të kalojnë. Dhe të kalojnë. Dërsa dy për zgjedhja që bëri presidenti, Mona Semeliu, bashkë me trajnerët që patën, ishin të sakta. Lojtarët të tjerë për mendimin tim nuk javlenin. Nuk javlenin për Superligën. Në kohë trajnerë Magani, fill pas përfundimit të takimit për mediat u shpreh që konfirmoj dojmë dhe një sezon tjetër të këtë UTA, ashtu si që konfirmoj që lojtarëve të cilë ju kam baro kontratë dhe largon nga skuadra. Dhe janë disa, duke thua nga Rustem Hoxha, Hodo, ke Kotobelin, përthuaj se gjysë me ekipit. Njerë, në ratë parë njerë që për mu, ma më kuptom, është gjithë një trajner teknik që i takon merita. Nuk po flasë vetëm për kampionatin e si vjetëshën, për edhe për kampionatin e kaluar. Është një ndër trajnere që ditë punoj edhe me grupin, ditë komunikoj, ditë të trajtoj psikologikisht lojtarin, po dhe ditë të kritikoj lojtarin. Dhe unë e thashe edhe qikë më përpara që mendoj edhe shpesoj që në sezonin tjetër të UTA të filloj me një rigenerim të ekipit. Dhe është surprizë në fatë. Ndërkohë... Dhe më bëhet qefi që Gashi do tjetë përsëri trajnerët e të UTA. Të paktën si pas deklarimit që... Në faktë ishte... Mos harrojmë që kampionatin e kaluar, Gashi e mori një ekip të ri edhe ishte mosha mesatare 21-22 vjeç. Gjithsesi, edhe këtë sezon nuk është ishin lojtarë të... Ndoshtë ardhe lojtarëve me eksperiencë në dëmë e ekipin. E, tashti, në qovë se do analizojmë të UTA, mendoj që ishte e qikë fillimi jo i mirë në... Stafi teknik, ajo do mënë që nuk bëri dhe mënë që edhe faza pregatitore të u bëte me atë vlerësimin që u donëte, më gupton? Nuk është e mira që kjo është edhe një tip sugjerimi për të gjithë presidentët e klubeve. Më gupton që shikojnë edhe lëvizi një trajner, lëvizi tjetër, këto janë gjërat dhe mënë që shkojnë në negativitet për ekipet. Ndërkohë që sigur që vitin tjetër, sezonin ashtë nuk do kemi të paktën pa logikuar dhe pa menduar pra paskenet. Nuk do kemi derbit Shqipëris, Tirana, Vllaznia. Në qovë se do të mund t'jap një mendim për këtë ndeshje, është ndeshje shumë e vështirë. Në informacionet e mija që kam, është që ekipi Vllaznis ka kërkuar, stafi Vllaznis ka kërkuar gjyqtar të ujë, Ndo shë me të drejt duke pasë që ndodhë. Si skutohet ajo punë, nuk... Por që më të në shansë mund të fusë Vllaznin. Sepse ekipin Vllaznis duan me dy rezultate.
Shiko, të kjo kërkesa për gjyshtatua, e nuk është po thua e se njete, sepse në qovë se themi gjyshtarë ka një ndikim, është më thjeshtë ma shnjë të huaj dhe thua, shiko, do bësh këte, sepse një ndeshës dhe ikën, se sa një shqiptar i cili duhet po prapë në sezon nash me ndeshë tjera. Nëse kjo, nëse... Në qovë se flasin për siguri. Jeton, unë kam pas rastin e mirë. Sepse Partizani e zoli arbitrin tuaj me Kukës dhe prapë qështë kam pas rastin e mirë që vjet mund t'ju sugjeroj edhe për t'ju ktheluar pranë Federatës Shqiptare të Futbollit erdhi një figurë e njohur e futbollit shqiptar në Amerika, Arsen Hoxha, dhe çuditërisht u largua. Që çuditërisht pse? Sepse Arseni kishte ardhur me një moto tjetër për të dërtuar sektorin e gjykimit. Dhe se... që mendoj sektori gjykimit duhet të jetë struktur tjetër. Domthonë mënyra e organizimit duhet të jetë ndryshe, nuk duhet të jetë në këtë lloj. Ja u thash, mjafton të kesh një mik në federat dhe të qenë me katapult gjyqtar me stem FIFA, të kesh unë shikoj në shikoj që po të marr një aspekt. Çfarë mund të pres kur në një X ndeshje cakton delegat një mësues matematike cakton një mësues historie që s'ka lidhje me futbollin. Dhe kjo pse? Pse? Sepse vëzhguesët duhet të jenë dhe delegatët. Vëzhguesi është tjetër problem, që është i delegumi i për ta parë nga jashtë, ndërsa delegati domos duhet të jetë ish gjyqtar, sonse specialisti i gjykimit. Dhe po të shikosh, unë më shumë kam preferuar të shikoj çik edhe këto kur kam ardhur, kam parë këto ndeshjet e U17-s, U19-s. Ne shumë për të dëshiruar. Kemi problem për dëshërojë kampionati i Superliga e më të moshën. Po, që këtu fillon merret edukata. Të U17-a, U19-a. Duke parë renditjen dhe kalendarin, gjithë themi nuk do kemi një derbi, si e përmendë edhe më lartë, të janë avës një. Po, pse të mos themi që mund bje dhe laqë do në të mbasme të utën? Unë mendoj që do bën shanset i ka Tirana. Do më keq, do më viqë të dalje Tirana ose dhe edhe Vllaznia, sepse janë ekipe me potencial në futbolit. Histori e futbolit, nësë. Shumë, por mendoj, do më që aty në Shkodër përcaktohet. Nuk ba mërë mëndja, do mënë që tjetë... Tjetë surprizë në Laçi. Tjetë surprizë në Laçi, s'ba mërë mëndja. Gjithë e si qdo gjë, se futboli është mund të luash 89 minuta futbol dhe në minutën e 90 pëson golin. Futboli i ka. Por, unë do dëshiroja të paktën, mos të shkoja, mos të shikoj ma të loj skeme, ose do përnë si që pash në Kukës. Si gjërisht jam... si ish gjyhtar, domon më vjen turp që i sem vetes domon që kam qenë gjyhtar në atë lloj, sepse kemi edhe mos harro që kemi gjykuar në situata akoma më të vështira. Ju do të thoni se nuk, ose më saktë sipas jush, nuk do ketë një rast ose më saktë ndërhyrje për këtë ndeshje. Është ndeshje e cila vendos sezonin e një ekipi. Në qëse titulli është një trofe, është rënje ka kategoria, është rënd për këtë dy ekipë legjendë. Unë e thash, si pas një parashikimi, shanset, më të pak taj ka Tirana. Që të qëndrojë po të bje? Që të bje. Duke ditur që luan në fusht kundërshtare. E para. E dyta është që Vllaznisë interesojnë dy rezultatet. Edhe me një barazim, Vllaznia shpëton. Më sarojmë se ka dhe disa mungese, duke fillon nga kapitenja, po dhe nga Pepa i cili mërë karton, ka dhe dëmtime. Ato ja, pasaj pjetë, dhe flasin në aparencën e jashme. Ndërsa, ashtu si që edhe të Tirana, si pas medjave të shkruara,
Po, i rikthen disa lojtarë që i ka pas jo me kartona. Se të janë ashtë ekipi si s'ka bërë farë në katë dhe... Unë vetëm do të uroja dhe më të thash që të ketë një gjykim të drejtë. Që mos të ketë pretendime, asë Vllaznia dhe asë Tirana. Po ndeshja Skënderbeu Partizani, ndeshja cila nuk është se ka vlerë pikësh, por ndoshta më shumë ego dhe nerva. Jo, po të analizosh edhe ajo ndeshje ka... ka rëndësinë e vetë. Që të thotë në kampioni dhe një turnë më tinë në kupët? Pikërisht, më kupton. Kështu që edhe ajo ka një farëndësie, pavarësisht se është për titullin kampion është saksuar çdo gjë, por që ka një farëndësie. Unë nuk e di, po shpresoj domën që e vlerësoj domën këtë kampionat vetëm në këto ekipet e tjera, por me këtë lloj të javëve të fundit është. Ndërkohë mund të kemi një Tiranë e cila mund të marrë pjesë në Kupat e Evropës, edhe nëse bie nga kategoria. Këto janë çudit. A më kupton, sepse janë shumë gjëra të parafolura. Të paktën sipas sepse nuk mund të themi që Tirana tani të kualifikosh, të eliminosh Kuksin për Kupë Republike. Dy ndeshjet leta në fushë. Ndërkohë që Kuksi luante me 7 lojtarë rezervë. Pikërisht, prandaj them që janë shumë gjëra domën që jo se federata nuk i di, ose nuk ka sy e shikojnë. Përse se regon? Janë probleme që unë nuk jam pjesë e ati loj stafi dhe asë do të dëshiroj, do më edhe pse më shtërë që hajde t'i nganojmë, si vëzhgusë, falinderit, me këtë loj asë do t'i afrojmë dhe njerë fushave të gjelëta për të vëzhguar të eshet. Ndërko është një ndeshën me Teuta me Vllaznin, lojtari i cili doli me kartën kurqë Shtubina, shkon në Dorod dhe futet përsëri në stol. Ndërko që vëzhgusi është shef dhe nuk është reagon. U desh ndërhyrë arbitrit katër që të largoj përsëri nga stoli. Kjo është, janë gjëra sepse të thash, dhe, janë... Justifikimi ishte që nuk e njofta. Këto janë gjëra të mënë që lejnë, panaj thash që lejnë për të dëshruar të mënë edhe cilësia e gjyqtarëve. Në Federatë Shqiptare Futbolit është bërë një listë, një top listë e gjyqtarëve të Superligës që duhet ketë më shumë kushte për të bërë një gjyqtar i top listës të Superligës. Duke mos anashkaluar dhe gjykimin, kemi edhe një ndeshje tjetër e cila mund të vendosë dhe po përse i Kupat e Evropës, luftëtar me Kuksin. A do t'i shkaktoj luftëtari humin e pra Kuksit duke qenë se edhe titullin ka fituar? Tashti për sendër morale Kuksi nuk do të mbas. Do ta kërkoj ta fitoj që të dali për rrugën të mbyllur ashtu, por që teorikisht ose matematikisht Gjorkastra ndoshta edhe ka siguruar në këto janë çuditrit. Shikojmë përfundimin e humorit të kampionatit shqiptar këtë javë. Besoj dhe është një humor tragjiko komik se sa humor. Po të shikojmë se si erdhi dy fazat e dyta. Ekipi Tiranës ishte ekipi më i dobët në mbas korabit. Ndërko, tani po korët e që fa mbodhi, rezikon me Vllaznin dhe jos ashtu si dhe presidenca shpesh që jemi sigur që dhe mbjetojmë, por këte siguri, ju e thatë pak më parë, rezikon shumë Tirane, e kanë, edhe këtë sigurisht dhe mindje kanë nga faktorët të jashtëm apo nga çfarë pritet të japet në fushë, domethënë çfarë mund të japësh në fushë ndërkohë që i ekipi më i dobët pas korabit. Dgjoj, që të thuash që ekipi i Tiranës nuk ka lojtar cilësor, domethënë është budallik. Gjithsesi, ne aguar shtatë lojtarë nuk ka afruar asnjë. Dakor. Është po, unë ekipit. Jo, dakor, unë do të thosha që të keqen duhet ta shikojnë brenda stafi. Që është në këtë gjendje, nuk është në një faktor i jashtëm, aq shumë se sa është gjendja mbreta. Nuk kanë pas probleme dhe në pagesat.
Dhe kjo është shkaku kryesor i mos lënien të lirë të mërkatës. Ka një gjë që futbolisti ka një punë. Dhe për atë punë, për atë futbol që luan duhet pagohet. Futbolisti nuk mund të luaj një futbol me një shumë prej 18.000 lekë të reja, ose edhe plus 33.000 lekë të reja, trajtim ushqimor që marrin nga bashkia. A do kemi... Dhe sa për djeni që nuk i marrin të 25 futbolistët, po marrin 18 futbolistë. E kja ta që grumblon, apre. Po, me shumë gjasa këtë kemi sezon nashim i derbi, por derbi në paktën desat vendosit, Dinamo në Tiranë. A mos do përsëritet historia e ekipeve të kryeqytetit? Më vjen keq domun që të arritit që edhe Tirana të diskutohet. E ka diskutuar dhe në sezonën e parë, po që shpëtoi... Siç më vjen edhe për keq për Vllaznin. Thash, janë dy ekipet domun që i kanë dhënë tonin futbollit shqiptar dhe janë të dy ekipet që kanë nxjerr hyjet e futbollit shqiptar. Krasë edhe me Partizanin e të tjerë, po flasë për këto dy ekipe. Do tjetë një derb, por që në vlerësimin tim, do tjetë një derb i fituar vetëm nga Tirana, edhe ju nga Dinamo. Ndërko, finalja e kupës, Tirana-Skënderbeu, një Tirana e cila lufton për mbjetesë, dhe një Skënderbeu e cili iku titullin nga duart. Në matematik, Skënderbeu është fitus në matematikë. A funksionon matematika këtu? Duke parë dhe kualitetet. Gjithsesi, kemi njëtë matematikë me Kuksin, sa pasat? Me Kuksin ndryshojnë problemet. Tirana Kuksi për kampionat, me Tirana Kuksin për kupë. Është matematikë më zgjeruar? Është më zgjeruar. Ndërko që ndeshja finale që të një ndeshja. Nuk mund të pradoj do mën që Kuksi me një ekip, më kupton, me një ekip të tilë, të mbasit të ndeshjet. Të mbasit të ndeshjet me Tiranën. Nuk mund të pradoj edhe një fëmi 16-17 vjeçar. Sa do të paktën një gram një orit këtë nga futbolis mund të pradoj. Po, duke parë dhe kalendarit cili, themi, flamurtari, ndeshet letë me korabin. Ndërko, Laçi luan në shpime të Utën, dhe të këtë dy ndeshet, të këtë dy ekipe, po bazimi i fundit, ndemi të Vlenjatëve dhe Kurbinezve. Nëse do të dali barazim, dëmë ndeshja e flamurtarit, pasë daj... Jo, mësa këbarazuan ndeshja e parafundit, pasë ndeshja e fundit flamurtarit ka më krabin, dhe zbësat vetë në diskutim në barazimin. Gjëllëja. Por, barazimi i javës që... Me flamurtarit me Laçin. Unë mendoj që... A mësë do që ishte këtu logori? Duke qenë se barazimi jepte nga një pikë të dy ekipeve dhe matematikisht rezikoshin Tirana dhe... Shikoj, një barazim, dhe më një marja pikës Laçit, më më kupton, në vlorë, për mua ishe shumë e vlerë. E mori, apo... Nese, për mendimin tim personal, Laçi e meritoj barazim. Nuk ma mërmëndja që tjetë dhuruar nga vlora, një pikë. Dëko që hoqen dhe titull, hoqen nga gara për titull dhe Partizani? Nuk mund të them, dhe më që... Flasë për ndeshin edhe si pas rjellës së zhvillimit ndeshjes. Dhe ko që disa ishtë futbolistë e flamurtari janë shpërë vetë që për ne më mi do ishtë të binde flamurtari, në një që ku të bësh një ekip të bësh për sëmba dhe jo si gjithdo vit që bët ekip për titull dhe rezikonin në një. Atere, do të them një diçka, do mën që një konkluzion timin, por jo vetën timi, por dhe shumë njerëzve të karierës futbolit në Shqipëri. Gjendja, pse është Vlora në këtë gjendje, pse është Shkodra në këtë gjendje, të keqen e kemi brënda, i themi. Nga drejtuesit. Janë në të dy qytetet që edhe vetë specialistë të futbolit nuk shkojnë mirë me njëri tjetrin. Nuk është problemi të presidenca, ose të kryetari bashkis, por janë ato mlëfet, pse tjetë kytë tra njërë e mos tje mund, më kuptonë, edhe pranda e është gjendja. Në i ko që
në të dyja qytetet, si në Vlorë, si edhe në Shkodër, historikisht, është punuar me elementin. Po që nuk është, është punuar me elementin, po kjo element nuk është, nuk është dhënë mundësia për ekipar, pasi flamurtari çdo sezon merr nga 15 lojtarë. Atëre duhet kuptosh një gjë që nuk është afruar në ekipar, dhe këta lojtar, Lënjat ose Shkodran, ka ndikur në përrethe tjera, sepse është ajo që thamë, pagesa. Pas do ishte momenti ai investim që ke bërë të shfrytëzoj? Këto janë problemet e presidentëve të këtyre që drejtojnë këto klube, që të kesh lojtar, të kesh superprodhim. Sepse në Shkodër për shembull është një kompleks që punohet te Zmijant. Dhe nuk është vetëm klubi Vllaznia që nxjerr. Pra Shkodra ka një hapësirë të madhe shoqatash ose klubesh private që nxjerrin element. Ndërsa ajo që bëhet theksuar është kemi patë, po flasim për elementin, flasim edhe për traditën. Por kemi një ekip i cili flamurtar i cili nuk paguan, nuk bën pagesat, nuk është i dhegut me lojtarët. Ndërkohë, siç kemi edhe një Tiranë e cila për disa lojtarë të huaj që nuk i ka paguar shumën e caktuar, i bllokohet merkato. Dhe në këtë moment janë këto po këto faje të bëra që po i hedhin në mund t'i lëzojnë në më poshtë. Duhet kesh një gjë parasysh, sepse tek lidhur me problemin e kontratave që kanë klubet me kam shumë që nuk është respektohen. Jo që nuk respektohen, por që mund të vonojnë, por penalitetet klubet do t'i vuajnë, sepse lojtari ka të drejtë nëse, domthonë, ta zgjidhi. Po, pikërisht edhe janë shumë lojtarë që i kanë penalizuar. Sa këto kontrata, duke qenë se bën dëmje të palëve, a kontrollon nga federata? Jo, pikat e marrëveshjes janë të ndërmjetme, të drejtat dhe detyrimet. Gjithsesi, në mënyrë një kopje e kontratës shkon në federatë. Në federat kontrata shkon për mos lejimin dëmën e kalimit këtij lojtar pa dhënien e kartonit të dëmën lejes kalimit etj. Federata ndjek vetëm anën juridike të lëvizjes së lojtarit. Gjithsesi, pse anën juridike është dhe momenti mos pagesë. Atë duhet ta zgjidhim me çështje gjyqësore. Dëmën tilla raste nuk është se ka, nuk është ndryshim në federatë. Nuk mban. Dhe ko penalitetet e jep. Po, penalitete i jepen. Kemi rastin e flamurtar, që penalizua për me 6 pikë. Penalitete i jepen. Më kupton, por që këtu është problemi që këto kontrata që bëhen duhen zbatohen. Duke parë edhe këtë sezon, një sezon më parë kishim një tërbun i cili ra shumë javë më parë. Po këtë sezon kemi një korab i cili në 8-9 javë dhe e preu biletën pasi nuk është se po merr rezultate. Këto ekipe që ngjiten, ama ndoshta duhet kishte më pak, themi, kërkesë llogarie nga federata dhe qofte nga ana financiare, pasi në një moment që s'kan para dhe lojtarët nuk luajnë. Jeton, unë mendoj që ka ardhur koha që Federata Shqiptare e Futbollit duhet të ndryshojë rrënjësisht strukturën në organizim. A do të ketë më shumë ekipe në Superligë? Do të them struktura. Unë jam personi specializuar për strukturën. Në radhë parë je vetëmi shtet që ti ke një ekip kombëtar U21 dhe ti nuk ke një kampionat ekip shpresash. Je i vetëmi ekip në Europë, mos them edhe më gjerë, po që luan akoma me grup mosh, në i kohë që, ja ku e ke, Maqedoninë, Kosovën, nuk po flas Italinë, Francë, Gjermani, që luan me vit mosh. Pra, duhet ndryshoj totalisht struktura. Superliga nuk duhet jetë me 10 ekipe, duhet jetë me 14 dhe me dy faza. Kjo mos ndoshta të jepte mundësinë që të kishte ekipe të tillë si Tërbuni dhe Korabi. Dëgjoj, në rregullore përcaktohet qartë që të kandidosh
për të luajtur futboll duhet të plotësosh disa kritere. Pra, e shkel ti si federat rregulloren një radhë parë. Unë nuk mund tani hyri Korabi, hyri në Superligë. Pata qytetarët e Peshkopisë nuk kanë dëshirë që të shikojnë një ndeshje ose të shikojnë ekipin e vet në stërvitje. Ose Kuksi. Por ç'a bëhet? Unë shikoj domthonë që ka shumë ekipe që mbajnë ekipet emrat e ekipeve të rrethave dhe stërvitjet i bëjnë Tiranë. Ke edhe ekipin e Korçës, stërvitjet në Durrës. Pikrisht. A më kupton? Por te Korça është çik më ndryshe sepse nga që janë në të një kushti të gazerme nga ana e presidentit, për regjimin. Nuk e shikoj aty se sa e shikoj për shembull, ose futet tribunin. Një ekip i Superligës që futet Superligë duhet të ketë ekipe zinxhire. Tribunin nuk e kërcen. Po marrim konkretisht. Si vjet futet Lushnja. Atëre. Lushnja është Superligë. Ku e ka udhën 18 në Lushnja? Ku e ka u 17 në Lushnja? Kategori 2 të pikrisht. Dhe mund vje keq për shkakun që janë disa qytete që i kanë dhënë tonin futbollit. Berati është jashtë. Janë shumë qytete. Elbasani, Fieri. Pra që i kanë dhënë, më kushtoj edhe Lezhë, Beslidhja. Beslidhja, a më kupton? Unë nuk jam kundra që të futet edhe Tërbuni. Ë? Që të futet edhe Cerriku. Që të futet edhe Saranda. Por, kur s'ke infrastruktur... Ndërko, kemi një shpërcaktuar një skuadrë që ka rënë që është Korabi dhe shpërcaktuar një ekip që është Ngjitur, që është Lushnja. Ndërko, më dy që është në mjetë Beslidhës dhe Kamzës. Duke parë e cërinë në dy ekipeve. Ta vërsi që Kamza ka dominuar gjatë gjithë sezonit, po që njavë dhe fundit të rëshkiti. Kështë që koni si favorite? Tashi duke pasur faktorin fush, mendoj që Kamza mund. Po që më sarem që ndeshën e parë u shty për arsye se nuk merë përsi për policjeshtit. E, në këtë pik ka dhe një regulore, sepse... A mos ndoshë kam... duhet të jepesh Lezhës të kishë, jo? Arsyeja pse nuk duhet të jepet. Ka një gjë që mos marja në përgjësi për zhvillimin një aktiviteti nga policia, nuk është faj i klubit të gjithësi, është ekipi organizator. Absolutisht. Nuk është faj. Policia shtetit për arsye objektive, ashtu, kërkoj që kjo ndeshje mos zhvillohet në atë moment. Kë shikoni favorit? Kam e thotë. Duke pasur parasysh, do më parasysh faktorin fush, ndërsa po ta shikosh në aspektin tjetër të lojtarëve, do më ka më brum Beslidhja se sa... Po të referosh pak të në lojtarëve të Superligës apo të kategorisë sportit, cilit kanë luetur në Lezhë, thonë është më mirë të vikë tjetë Kamza, se sa Lezhë duke pas që shfarë ndodhë në... Nuk duam i lashtë të dytë, që shfarë ndodhë në fushën e tyre. E shqetsuse faktin nëse gjatë ndeshës të vjeni gura, apo gjatë gjithë kohës temi i në të afrom të godas godin e dënimit, apo të afrom dretë i vijave, pasi mund të... Tani, Jetmir, unë do të themë, në qovë se do të dalë të vlerësoj, se ku mund të zhvillohet ndeshja në normalitet, më kupton, është në Durrës, në Tiranë, dhe në... Se edhe Korçës bërë përshë. Jo, edhe në stadiumin e rritë në Elbasani që mund të gjukosh dhe mund të luash futbol. Nërsa stadiumet e tjera faktikisht kanë pas probleme. Duke referuar këtyre problemeve, sa është të nejo mundësia një ndeshje normale në Korçë, duke të qenë se edhe duhet të ambyllën dhe emisionit, ndeshje e Skënderbeut me Partizani. Ka përshëtë më shumë qeshtë nervash se sa pikësh. Pas në deshët e fundë ka pasë gjithmonë 3-0. Pikërisht edhe unë atë nuk e dëshoj tjetë. Ashtu si ndodhe në deshën e... Vetëm me keqardhje ditë themë, ashtu si që vlerësoj do mënë, sepse Partizani ka një tifozëri
goxha të mirë. Por e ka, tifozërin disa element në këto tifozëri janë persona që duhet shpallen 9 grada për stadiumet shqiptare. Sa për kuriozitet, Partizani dhe Kuksi janë ekipet të cilat kanë gjubitur më shumë nga federata për sjellje korrekte tifozëve. Ta thash që janë disa persona të këtyre grupimeve, që duhet shpallen persona 9 grada në stadiumet. Dhe ko për datë, për të mbyllur dhe me të me gjithë pjesën e kalendarit, një parashikim më sakt hamendësim rreth për ndeshjet e javës, duke filluar nga Laçi të Uta. Laçi të Uta unë shikoj fitojnë vendas. Fitojnë shanset më të mëdhaja i ka ekipi Laçit. Flamurtari Korabi një ndeshje pa histori, besoj. Pa histori që ndërkohë që më mendja që Flamurtari të bëjnë një gaf. Kuksi me Gjorkasa me Kuksin? Atë mund ta shikoj edhe një ndeshje pasore X-e, tiksore tepër. Nuk tani presidenti i Peshkopisë e i Korabit, më fal, nuk do të pranoj dot humbjen i Kuksit, Gjicit nuk do të pranoj dot humbjen, ta mbyll kampionatin me humbje, kështu që minimalisht do të marr një parazi. Po finalja Tirana me ju thatë është ndeshje barazime, por e shikoni si një ndeshje e cila mund të ketë rrjedhje normale dhe rezultate më pranohet, apo një ndeshje se do të jetë fundi rrezon dikë dhe besoj të ketë tension. Unë do të dëshiroj domun në radhë part të ketë një gjykim të drejtë. Pra, nëse do dali Vllaznia, pra do humbi Vllaznia, do fitoj Tirana, të paktën fajin ekipi Vllaznisë duhet ta gjej tek vetvetja. Të njëjtën gjë edhe për Tirana. Por favorit, duke pasur faktorin fush, duke patur edhe pritshmërin që Vllaznia luan për dy rezultate, i jepet një farë përqindje më të lartë të qëndrimit në Superligë të ekipit. Dhe ka dy shkodranët të Teutës, më saktë njëherë për tyre Boshi u shpreh që nëse do zgjidhja dhe si shkodranët do preferohet të binte njëherë Vllaznia, të shikonte çfarë është organizimi dhe si duhet organizon, dhe jo të lëtar të Shkodranit të jepet 300.000 lekë dhe rrok 300.000 lekë dhe tjetër që vjen nga Tirana apo nga Durrësi, të jep një rrok më lart. Është po Shkodrani i cili thon për lëtar i cili luan për të udhën, por e thon nga Shkodrani. E thash edhe çik më përpara. Më kupton? Që defekte duhet të gjejnë brenda klubi. Një Shkodran do të luajë për fanellën, ndërsa një huaj do të luajë për lekë. Normal, sepse këtu presidentët, klas, edhe nga klubi i Vllaznisë ose i Flamurtarit, më shumë paguajnë një lojtar të huaj sesa lojtarin që e prodhojnë vetë. Dhe kjo është paradoksi. Megjithëse të falenderoj që ishit në studio dhe për opinionet dhe mendimet që dhatë, dhe shpresoj të rishim edhe herët e tjera në emision. Do kisha një sugjerim. Patjetër. Sepse e cilsova domun që shikoj në shumë rubrika sportive, domun analist, specialist të arbitrimit, duhet të paraqiten dhe të bëjnë maviola persona që nuk duhet të kenë konflikte interesi me federatën ose me ekipet. Unë nuk mund të them kur ti bën pjesë si vëzhgus ose si delegati i Federatës Shqiptare të Futbollit, të jesh opinionist dhe të bësh analizën e një maviole për një gjykim. Po që të ndodh kështu pasi, besoj që unë uroj dhe shpresoj që Federata Shqiptare Futbollit duhet të vejë gishin kokës dhe të bëjë një sistem tjetër organizimi për të gjithë kampionatet, jo vetëm të Superligës, po edhe të kategorisë parë, dytë, më kupton, duhet të vendosin gjëra që se kështu nuk ecet. Dhe themi që nuk kemi element kur ne nuk kemi sistem. Nuk kemi sistem. Duhet ndryshohet çdo gjë rrënjësisht. Rrënjësisht. Që tek 10 vjeçarët. Nuk mund t'i lesh tani 25 fëmijë ti stërvisi një trajner. Është një çështje organizimi, besoj edhe pra, është edhe dhe mundësish. Shiko, jeton, më falë se u zgjatëm, por... Po tjetë, për, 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 për,
kur jep këto sugjerime diku në për qytete, thonë që është bukur. Por futbolli evropian si kajc në kohën e dikushme bënte dallim 6 mujosh i parë me 6 mujoshin e dytë. Edhe nuk lejonte klumte. Dhe këtu luajnë ndërsa këtu shikon shpesh e shkoj, shof ndeshje të këtyre grup moshave dhe thot u 13. Dhe të kjo u 13 a luajnë 11 vjeçar, 12 vjeçar, 13 vjeçar në një ekip. Më thonë mos këtë shkuar, mos këtë vatra 14. Pra, duhet të hiqet një herë për gjithmonë. Ajo mentaliteti që o burrat bëjmë masivitet. Ka ardhur koha të bëjmë cilësi, jo masivitet. Dhe kur them cilësi, sepse ato lek që ti grumullon sot, mund t'i fitosh edhe nga shitja një lojtari. Unë e shikoj paradoks. Masivitet kemi sa më shumë fëmi, për masivitetin, pikërisht, masivitetin e bëjnë arsimi, klas shkollat në vjeçare, me aktivitetet që janë këto qendrat kulturore të fëmijëve, me aktivitete klasave sportive etj etj. Por nuk mund ta bëj një akademi, një klub. Dhe kjo nuk do bën, unë e shikoj në shumë qytete që kanë vajtur, është sigurisht është për të vënë kujën, është për vënë kujën. Edhe themi pse ka, pse merr trajneri i ekipit kombëtar të U21 ose pse merr lojtar nga Kosovar, ose pse merr nga Italia, pse merr nga Gjermania, pse merr nga Anglia. A më kupton? Po pra kjo është. Janë është lidhur struktura gabim. Pikërisht. Edhe kjo struktur, sjell edhe këto gjëra. Atë të falender për të dytë dhe uroj që sugjerimet dhe kërkesa e Zotit Rama të shkojë një vështirë të shkurtër, por që të merr parasysh se është sugjerime që jo se si din, po i din, ne unë me shumë miqë dhe tashamirës në Federatë Shqiptarë Futbollit kam konsumuar në përmjet kafes, kam konsumuar dhe këto probleme. Urojmë që të kjo sistem të bie dhe të ndëshojmë. Unë nuk do të pranoja dhe kur dhe s'do pranoj që të bëjmë pjesë e një estrade ose një turpi të këtyre loj aktivitetesh. Më vinë keqë. Gjithë të falendroj Astrid Rama dhe ishte kënaqësi që kishim studion e kosisht dhe shpresoj dhe uroj që edhe këto sugjerime të profesorit të dëgjon. Natën mirë, faleminderit. Natën mirë, faleminderit.